Skema kriminale e blerjes votës nga alianca Rama Doshi Rakipi ka qenë kapilare në të gjithë vendin. Qarku i Durrësit, ku kandidonte vet Edi Rama, përbën modelin kryesor të skemës e blerjes votave për mes njerëzve kyç në administratën shtetërore dhe krimit të organizuar. Tre javë para ditës së zgjedhjeve, Partia Demokratike ka kallëzuar në spak të gjithë personat kryesor të përfshirë në skemën e blerjes votave, ku në krye qëndron drejtori operatorit të shpërndarjes Ardian Çela dhe deputetet Lefter Koka, Jurgis Qyrbja, Raman Raja, si dhe kryetari bashkisë së krujës Artur Bushi. Kundër këtyre dhe një ushtrie nëmpunësish që shpërndanin para dhe favore të tjera që mblidhnin kartat e identitetit për të mos lejuar votimin e mbështetësve të opozitës. Partia Demokratike ka bërë tre kallëzime penale në prokurorin e posaçme antikorrupsion, duke nisur me kallëzimin e parë në datë 2 prill. Megjithse pati tre javë në dispozicion, spak heshti duke lejuar mercenarët e aleancës Rama Doshi Rakipi të zbatojnë skemën kriminale të blerjes së votave. Sot ne po vëmë në djeni opinionin publik se kush janë personat e përfshirë në masakrën elektorale të 25 prillit në qarkun e Durrësit, duke përfshirë të treja kallëzimet e dorëzuara në spak para ditës së zgjedhjeve. Ardian Çela qëndron në krye të skemës kriminale për blerjen e votave, duke siguruar para për personat e tjerë që kanë në patronazh blerjen e banorëve në zonat të ndryshme të Durrësit, ndërsa vet është përgjegjës për rashbullin. Për mes të deleguarit të ti, Artur Fetaj, person me precedent kriminal, Ardian Çela ka paguar 1.000 euro për familje në këmbim të votës.